Asë njëherë nuk mund të anashkalojmë atmosferën festive që mbi sot dronë gjitha ndej në fund vetë. Prandaj edhe ne realizuam një storje me qytetarët e Gjilanit. Çka dëshirojnë dhe çka urojnë ata? Baba di më rapë na i plëcon dëshirat për vitin 2013 a jo. Qa po keni qef? Pa i na kena qef shumë, po qka kishe mujte më rapë plëcua? Kuj na po menon? Ta shte me folën, pak si ma qelë, mi u gazu që mi u plëcu. Kisha shku e mi u qu kretë dhe shqiptarve me bo parën, a i kone dhe mu knaqën. Po di që mi u bu. Kretë shqiptarë që dëshirë pe kanë? Po, bo, shqiptarë e ka dëshirë, am para, vertë knaqëna. Qka po lipin fëmija kur po vinë me bo foto këto me babadivrit? Okej, po ki fëmi që edhe po tutëm i babadivrit. Po ki fëmi edhe që po kanë qef me qo babadivrin. Po lipin fëmija një foto, jo diqka, diqka që si sene. A po shkojni në përshpija kështu me qudhurata? Shkojmë edhe në përshpija me qudhurata, fëmija gëzohen. Që shpërago? Ki edhe raste që nuk i kanë edhe prenta të do me thonë, reagojnë shumë njërë të mirë. Na i sen ti, kështu si baba dimër, qka po lypi vitit 2013? Okej, në pi vitit 2013, lypi më konën me pas pun për ketë, ju vishë për baba dimërin, po dhe për ketë qytetarët e Kosovës, edhe për gjithë kanë me pas pun, falinderit. Falinderit. Qka po lypi baba dimrit për vitin e ri? Po lypi dhurata. Qfar dhurata? Dhurata të mira. Lodra? Po, në hangër, në sajnë. Ma shumë që me hangër. Sa vjetë i ke? 9. Ku ke me prit vitin e ri? Në shpe. Me familja? Po. Në shkolla po lypi me pas notat mira në shkollë? Po. Ke, falim dere. Falënderit. Për vitin e ri, qka po lypi baba dimrit? Baba dimrit, ma fshi u gjakin. Veç qa? Veç, që është dëshira ma e male, e zda shqiptarin. Baba dimrit, neve na tha që shqiptarët krejt po lypin pare dhe me shku dikun jashtë. Ja, vizën e kam, pare kem. Veç ato për du. Baba dimër aja plëcën aja. Besoj se po. Mirë më rama bukuroshe, që shiki emrin? Era. Era, pika lëzën baba dimëri, qka për dëmë për vitin e ri? Lodra, qëpa për lypë? Adorata. Lodra. Lodra, qëpa lodra, barbe? Po. Era në shkoll, a ke qef me shku në shkoll? Po. A ke qef me marë krejt pasë që? Po. A pithu baba dimrit me t'i bo krejt notat pasë që kur të shkojsh në shkoll? Hajde, qafë baba dimrit. Qafë njerë? Shumë. Bravo. Mare era. Si, për babadimet isha mi brej 2 gra bashkë për vitri. Pse 2? Pse 2, të qash mi aftojnë. A je sigur? Shumë jam i sigur. Okej, a kina e urim për vitin e ri? Urime për kej shqiptarë ku do që janë. Kjo fest isha me të mira 2 metra mleqin. Falim dere. Natër në mirë.
Mirë mama. Që shë ke emrin? Ardren. Sa vjetë i ki? 10. Ti? Unë e euron edhe 14 vjetë. Okej, okay, çka po lëpni për baba Dimrit si dhuratë për vitin e ri? Niker. Bicikë. A jeni të sigurt që baba Dimri ja vjen? Jo. Se jo? Po së di. Ata vetëme. Baba Dimri ap ja plëcën dëshirat? Nja plëcëj dëshirën, farë kjerë për tënë? Nga, po, qëto normal? Qëfarë? Qëto, po, Audi. Audi, okej, okay. Baba Dimri një Audi me tratenitin para shpis ka me ta prue. Okej. Okay. E këti bicikle? Qëfarë bicikle të për tënë? BMX. Okej, okay. Edhe ty, a me ta pështje për paket? A që shpe tënë? Paket. Okej. Okay. Kalu pëshimin. Që jetë ata, pëtë në vive, jakë të përë në marë. Ka për lëpni prej baba Dimrit për vitin e ri? A, shumë mirë baba Dimrit. Shumë mirë. Ka i dhurat a fjalli për vitin e ri? Po, po. Shka po të? Shka mjep? Në gjëvan që të vane? Ky, une di, e? Nalë, nalë ma qëto? Nalë nuk e di me nalë. E, që ta shmëresh? Këtë djali të me knu shumë mirë, unë e di që të me knu. Hajtë një mund një kongë për shikus. Hajtë. Hajtë me një kongë. Nalë. Hajtë. Për Ziko TV, hajtë. Me knu? Po. Hajtë. Hajtë. Manus korkori, kere la peske. Manus korkori, shukari pëllos një ve. A me na gjana, pustona leti dive. Soro din gju me te gja, këhe do vata, nama, nama, nama. Për Ziko TV, qëre, për Ziko TV. Shumë let, o peda shuru, shumë eshti me haru. O e la, unë jam anet, mos me luj, da shuri vetret. Mirë mama, që ka uri me festat e fund vitit? Falim dirit. Qka për lëpni për baba Dimrit për vitin 2013? Kur gjoj e ty veçamin? Një ato. Kur gjoj e shbëllajs? As gjëmën si. Po e që. A keni na jurim për vitin e ri për krejt ata që ju shohin? Një vit me i mbarë dhe me i mirë. Të vashtu. Falim dhe të shumë. Ok, ja vëroj gjithë shqiptarve, sidomos mërgjimtarve, vit në ri, shpresoj që tjetë një vit më i mbarë. Qka për lypë të i kështu për baba Dimrit vetë? Për baba Dimrit, jo më shno shëratu në, për zotit për lypë, jo për baba Dimrit. Falem dere. Falem dere të donë, kalu fëshimirë. Mama. A u lodhe? Pak. A për shpërndon dhurata, a vetë që fëtë? Për shpërndon, a ka pak dhurata. Qka për lypin ma shumë kështu fëmija, si vjatë për vitri? Çokolada, balona, që si sanë. A t'ka lyp në një kërë halë? Ja, halë, kërë jo. Se një baba Dimri që atje më nalë t'i lypën edhe kërë. E kërë, ja, të në halë, jo. A ne t'i kështu si baba Dimër, qëfarë, qëka ju kishe uru shqiptarëve për vitin e ri? Shqiptarëve për vitin e ri? Falaj. I kisha uru vesh suksese. Falem dere. Atë, s'ka përse. Alo! Që shë ke amrin? Elza! Sa vjetë i kish? Nëndë! Qka ke lypë si vjetë për baba Dimrit për vitin e ri? Nikoli. Se, të bardha? Po. Se kalli? Se du, kalat. Qka ke qafë mu bo kur të rritë shëmada? Këtë rritë në terapi, me ngjesh. Bravo!
Çka kin uron ti për vitin e ri? Çka po do më uru krejtve kështu për vitin e ri? Urime vitin e rijes. Edhe vitin e ri në mirë kene dhe krejtë që sot mira për vitin e ri. Faleminderit. Tonk!